Zonja dhe zotrin ju përshëndes, do jemi bashk në këtë edicion informativ ku ndër të tjera do të ndisht. Partia Socialiste kremtoi në Pallatin e Kongreseve 32 vjetorin e krijimit të saj. Kryetari Edi Rama foli për fitoret e jashtëzakonshme në 14 maj dhe tha se duhet të nisim pa humbur kohë përgatitjet për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Në praninë e veteranëve të Partisë Socialiste, Rama tha se vendi ka nevojë për një projekt dhe komunitet të ri politik. 10 marrëveshje do të firmosen në 14 qershor me sjeverive Kurti dhe Rama në mbledhjen e përbashkët në Gjakov. E rëndësishme cilësohet ajo e njohjes së profesionit të avokatit dhe ndërmjetësit për zgjidhjen e mos marrëveshjeve. 8 anëtarë të kryesisë së Partisë Demokratike propozojnë zgjatjen e mandatit për krerët e degëve deri në zgjedhjet e reja në këto struktura. Në degët pa kryetar, kryesia propozon emra të komanduar, por Gazmend Bardhi thotë se nuk firmos asnjë vendim pa u mbledhur Këshilli Kombëtar. Ish zyrtarja Milena Deraj në një dëshmi notariale pranon për herë të parë se ka marrë para prej Ferracakëve të masakrës së Velipojës, por mohon të jetë ryshfet për të ndikuar në gjyq. 30 vjeçaria thotë se u ka 225.000 euro borxh dhe do ua kthej. Viti i ri shkollor nis në 11 shtator dhe do të përfundojë në 14 qershor, si është edhe mosha e nisjes së klasës së parë. Sipas ndryshimeve ligjore, një fëmijë mund të regjistrohet në klasë të parë edhe 5 vjeç, me kushtin që ti mbush 6 vjeç. Ish kryeministri italian Silvio Berlusconi ka ndëruar jetë në moshën 86 vjeçare. 4 herë kryeministri i Italisë, themeluesi i Mediaset dhe politikan deri në fund si lider i partisë Forza Italia, Silvio Berlusconi vuante nga leucemia. Ka nisur në Tiranë kampionati evropian U17 ku marrin pjesë rreth 800 sportistë nga 34 vende të botës. Disa prej tyre për Report Televizion tregojnë objektivat, por edhe mikpritjen që kanë gjetur në kryeqytet.